Pas lajmeve të Syri televizion për fatin e godinës së teatrit të Kukullave, që ka shërbyer si godina e parlamentit të parë shqiptar për zhvendosjen e tij së bashku me qendrën kombëtare të kulturës për fëmijë në zonën pranë gardës së Republikës, ka ardhur një reagim zyrtar i Ministrisë së Kulturës. Ky institucion bën me dije se në javën e tretë të muajit tetor do të nisë restaurimi i godinës së teatrit të Kukullave, që do të zgjas 14 muaj deri në dhjetor të vitit 2022. Megjithatë, nuk jepet asnjë shpjegim se si do të procedohet me objektin ekzistues, nëse ai do të shërbejë sërish si teatri i Kukullave apo do të ketë funksion tjetër. E kontaktuar nga Syri Televizion Arta Dollani, drejtore e Institutit Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore, në lidhje me fatin e godinës ekzistuese, Dollani u shmang pyetjes duke pohuar se nuk është në kompetencat e institucionit që drejton. Sinjalet e para për shkatrimin e godinës i dha kryeministri Edi Rama, kur e quajti teatrin e Kukullave një karakatin që natyrpëron para fëmijëve. Teatri i Kukullave është një karakatin që natyrpëron përballë fëmijëve tan. Uroj dhe besoj që deri në fund të këtij mandati qeverisës ne do t'i hapim themelet e bibliotekës së re kombëtare dhe të teatrit të ri të fëmijëve. Këtu pranë, tek garda. Por çfarë do të ndodhë me teatrin e Kukullave? Akoma ngelet një pyetje pa përgjigje. Ndërhyrjet që do të bëhen në teatrin e fëmijëve konsistojnë në restaurimin e pjesëve të dëmtuara të çatisë, në dysheme, tavane, mure dhe kolona, përmirësim të auditorit dhe vendosje në funksion të hapësirave anësore të godinës. Pasqyruar nëse në përfundim të këtyre punimeve që parashikohen, kjo godinë do të vijojë të shërbejë si vend ndërrimesh për fëmijët. Ministria e Kulturës kërkon që të projektohet që godina duhet të integrohet në gjelbërimin e parkut, përfshir këtu programet publike që ka nevojë për rinovim dhe zgjerim, por ndërkohë në dokumenta nuk shkruhet se çfarë do të ndodhë me godinën ekzistuese.